بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله vëllezër dhe motra musliman, mirë se erdhët në emisionin e radhës, në takimin e radhës, në këtë ditë të bukur, të muaj të bukur, të muaj të bekuar, në këtë natë të ëmbël dhe të qetë, të nedëve të qeta dhe të ëmbëla të cilat pakalojmi ne musliman, e sa të ëmbëla dhe sa të mira janë këtë ditë, po edhe këto net, sa shumë knaqet e freskohet e ushqehet zemra muslimani gjatyre ditve dhe këtyre netve, sa të lumtur jemi që gjindemi pran këtyre ditve dhe brenda këtyre ditve dhe netve, sa shumë jemi duke punuar mirë, sa shumë pëndjemi vetën të qetë dhe stabil, punëtor, të zelëshëm, të mbrojtor për i gjunahev. Sa që ndoshta, po të shumë të tilë dhe jashtë Ramazanit, ndoshta dhe me laqet Allahu do të na përshëndesnin. Andaj, salumëturi dhe knatësi për muslimanin, sa dharate madhe, sa begatie madhe Zotit, me nxon këtë Ramazan dhe mi përkushtua Zotit gjatë muajit Ramazan. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kur na përshkrua në gjehnemin, e Ramazani të lërgën shumë për i gjehnemit, ka thane i bekuar, një ditë Ramazan me agjeru për hatër të Allahut, të lërgën në po lërgohesh për i zjermi gjehnemit, sa me hecër 70 vite largë. Ka thonë kë i bekuar, zjarmin ditën në gjikimit, vije, silët, e rrëthan krejt token vend të bimin e njerëzve, dhe njerëzit të shikojnë dhe këqyrin zjarmin, gjehnamin, dhe të merrohen. Të merre dhe majma dhe këti zjarmi, është kur ai zjarme zgatë kryteve qafeneve të zgatë, zgatë drejt njerëzve. Dhe thëtë, unë jam ngarkuar, jam autorizuar për tre persona. Jam autorizuar bi kulli gjëbërin për gjdo zullum qar, la ilaha illallah. Ata të cilët pse mujnë dhe pse kanë kanë aparatur, kanë mundësi, kanë foqi, u bojnë zullum të tjerëve, i shtypin dhe i shkelin njerëzit, u ashkelin të drejtat njerëzve, la ilaha illallah, unë jam autorizuar, jem ngarkuar me marrat njeri cili bënë zëllëm fesadën tokë,
وَبِمَنْ جَعْلَ مَا اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ dhe jam autorizuar gjithashtu me hangër, me gëlltit, një njeri cili adhoron dikën tjetër pas Allahut Azza wa Jall. Toka e Allahut, ajri e Allahut, rrezku i Allahut, dielli Allahut, tanat Allahut, e të pahecin token e Zotit, popin ujt Zotit, po han buken e Zotit, po rëzitesh prej dielit Zotit, dhe pa adhoron dikon tjetër pas Zotit, kjo nuk bëhet. Kjo nuk bëhet. E gjehnemi është i autorizuar që ta njerëz me i gëlltit e me i fshi. Gjehnemi gjelëzën dhe preket shumë. Pse njerëzit ma adhuru dikon tjetër? Jashtë Allahut të madhëruar. Pastaj i vazhdan hadithi e thët, wa bimen qatale nefsen bi ghajri nefsin, dhe jam autorizuar gjithashtu për atë njeri cili vret dhe mbyt pa hak, la ilaha illallah. Jam autorizuar për një njeri cili derë dhe gjak pa hak, o jo musliman. Derë gjak, esa njeri jo në këtë dënja mërë gozim, sa njeri jo në këtë dënja e bën shëjtani për veti, edhe derë gjak. Derë gjak për një plan tok, derë gjak për një pull e një lop se ka hunër një kalamëq, derë gjak për 2 dinar, 4 dinar, derë gjak pëse më folet ti mua e din kush jamon, e vret, vëllaun e vet. E vret. E për i gamberi për thëtë sa dit, gjehnemi thret të ngrit kokën lartë, dhe thëtë unë jam i autorizuar për atë që ka derë gjak pa hak. E sa njeri u ka derë gjak dhe derë edhe më të i gjak pa hak, e haranë se ka me dalë para të madhët Allah, edhe se Allahu ka me futë në gjehnem. La ilahe illallah. A i cilje mytë një njeri për hak, si me mytë krejt dënjanë, من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا أي تلي e mbyt një njeri, një nefs, një njeri pa hak, është si kurse me i mbyt krejt njerëzit e dënjas, dhe aji cili e liran, e mu ja mundësan me jetu, e shpetan një njeri, ja shpetan jetën,
është se kurse mi a shpëtu e jetën krejt njerëzve të dënjas, e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem ka thamë, qka da që bën njeri unë këtë dënja prej gjunaheve, për dere sa mës t'i ka dur të zhëta me gjak, a i e ka leht. A i e ka leht. Andaj runu o ju musliman, e mëse një lasni durt e juve me gjak, sepse dërdhja e gjakot pa hak, një losja e durve në gjak pa hak, dhe me thanë me qenë prej atyre që i thrët gjehnemin ditën e kiametit, para krejt aty një miliarda njerëzve, unë jam autorizuar dhe jam ngarkuar për atë i cili i ka durt me qak. Allahu na ruajt prej sahatit ligi ja Rabbi, Allahu na ruajt prej shejtanit dhe intrigave të ti, Allahu na ruajt prej gjdo vepre të keqe ja Rabbel Alemin, Allahu na forcoftën këtë din e na bëft me qenë largë çdo vepër të keqe. Allahumma amin. Dhe deri në takimin e radhës ulum në mbikëqyrje dhe në përkujdesin e të madhit Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.